إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. فالعدل هنا نام بين الأنام لنحيا جميعا في ظل وئام. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تندروار الله زر قصيتش ندهتت أكالورا فلم për tauhid rububia, për një pjesë të monoteizmit islam, e cila ishte bazamenti dhe piknisja e besimit të muslimanit, i cili në besimin e vet e veçon Allahun xhallashanu si të vetmin krijues, furnizues dhe rregullues të gjithësisë. Dhe thamë se argumentet për ekzistimin Allahu xhallashanu dhe për ardhen të përfundimi se ai ekziston dhe atë duhet besuar janë të shumta në formë dhe sasi. Ne i përmendëm disa për tyre, edhe pse argumentet për ekzistimin Allahu Gjellesha janë të shumta. Nëse ndalim e të flasim për këtë tem, dhe duhet derse të shumta të mbahen dhe do të nëzirin nga qëllimi jon, ajo është që ta kalojmë spaku njëherë për fillimit dhe mbarim temën e besimit apo temën e akidës, dhe të ofrojmë besimtarve spaku një pasqyrë globale mbi besimin islam. Andaj, do të mjaftohemi me ata pjesë që i folëm, që të kalojmë me këtë ders insha Allahu ta'ala dhe pjesa e dytë e tauhidit, ajo është tauhidi uluhije. Do më thonë, veçimi i Allahu xhallashanu me adhurim për kushtim dhe nënshtrim. Nëse dëshërojmë të definojmë se çka do thotë tauhidi uluhije, do të vim në këtë konstatim. Ajo është se besim i prerë, i bindun, se Allahu xhallashanu është i vetmi Zot i vërtet, apo i vetmi hyni i vërtet. Wa la ilaha ghayru, por përveç të tjerit nuk ka tjetër, dhe ta veçojmë atë me ibadet, me adhurim. Shërimi i këti definicionit është se fjala ilah, që zakonisht ne mundohemi kër e përkëthejmë shahadetin, nuk e përkëthejmë me fjallën Zot, për mundohemi të përkëthejmë me fjallën hyni, pse ilah dalon për fjallës rab, fjalla rab përkëthejt me fjallën Zot, e ilah e përkëthejmë gjuhën shqipe me fjallën hyni, dhe me thonë në gjuhën arabe, el me'luh, do më thonë el ma'bud, aj që adhurohet. Andaj na treguam në dersën e kaluar se fjala Zot ka për qëllim krijimin, furnizimin dhe rregullimin. Rabb, ar-rububiyya. Tani flasim për el uluhije, që do më thonë adhurim. Ma nuk është vetëm konfirmim vetvete se Allah është krijues, por tani fillojmë me vepra. Tani bëjmë veprime karşı Allahut, për Allahun, drejt Allahu xhallashanu. Andaj këtu vjen në shprehje hynia se Allahu xhallashanu adhurohet dhe askush përpos ti nuk ka të drejtë
dhe nuk mejton të adhurohet subhanu wa ta'ala. E fjala al-ibada ka definicion të shumë të ulemat. Shekhu l-Islam ibn Taymija rahimullahu ta'ala në libën e tij al-ubudija të qenit robi Allahu Gjellëshanu apo adhurimin dhe Allahu Gjellëshanu e jep një definicion për definicioneve dhe mundohet të jetë definicion për mbledhës. Al-ibada ismun jamiun lima yuhibbuhu Allahu وَيَرْضَاهُ مِنَ الْأَقْوَالِ وَالْأَعْمَالِ وَالْأَفْعَالِ الظَّاهِرَةِ وَالْبَاطِنَةِ Adhurim, ibadet është emër për mbledhës. I veprave që i don Allahu Gjellëshanu dhe i pëlqen, qofshin fjalë apo vepra, të mbrenshme të zemrës apo të dukshme dhe më dhënë të gjymtyrëve. Dhe kjo është ibadet. Në këtë fjalë, këtë definicion, hyjnë të gjitha lëvizjet e besimtarit që i bën me njët për t'ju afruar Allahu Gjellëshan, apo me njët që të fiton se vapin për Allahu Subhan, apo me njët që këtë anë vepra që i don Allahu dhe unë i bëj ato, këtë anë vepra që i përqen Allahu dhe unë i bëj ato. Por ka dhe definicionet tjera, për shemull imami ibn Kajimi rahimullahu ta'ala, thot se adhurim është kemalul hub me kemalul khudu. Adhurim është dashurie e plot me në nështrimin e plot. Pra, së mundet me qenë adhurim një vepër, nëse nuk është dashuri e plot dhe Allahu Gjellëshanu me në nështrim veprkullet e plot. Pra, shkak, dashuria absolute, dashuria e plot, dashuria thelbësore, e meriton dhe i takon kujt, Allahu Dhul Gjellal, dhe asë kujt tjetër përposti, subhanahu wa ta'ala. Dhe nështrimi absolut, dhe nështrimi i përgjeshëm, dhe nështrimi thelbësor, nuk i takon as kujt për pas Allahu Gjellëshanu. Edhe ku të kesh dashuri të plot, të përzier me nështrim të plot, nga kjo lind dhe del adhurimin dhe Allahu Subhanahu wa ta'ala. Pra, kjo neve na jep të qartë, na bënd të qartë se të uhidin uluhije, ndërtohet mbi sinqeritetin, mbi adhurimin e sinqert dhe Allahu Gjellëshanu, në aspektin e mbrenshëm të cilin nuk e shef askush dhe në atë të dukshmin të cilin e shofin njerëzit. Andajnë këto adhurime që ne ja bëjmë, mos i bëjmë ortak Allahu Gjellëshanu asgjë. Kjo është sinqeritet. Pra besimtari e bën ibadet e adhuron vetëm Allahu një dhe askend për posti. Ka dashuri, frik, shpres, lutje, mbështetje, respekt, për ullje dhe nështrim të vërtet vetëm për Allahun Gjellëshanu. Dhe të gjitha llojet adhurimeve ja përkushton dhe ja drejton vetëm Allahu Subhanu wa ta'ala. Andaj nga kjo definicion që na e të regojmë dhe sqarim e kuptojmë se e kuptojmë gabimin e njerëzve që e bëjmë. Të cilët shumë adhurime që i takojnë dhe i përkasin vetëm Allahut Gjellëshanu, ja drejtojnë krijesave tjera për pas Allahu Gjellëshanu. A janë ata tyrbe, a janë ata njerës, a janë ata e gjina, a janë ata yje, planete, kështu më kryesore, nëse ti i lutesh diku tjetër për pas Allahut, nuk ke bë të uhit. Nëse ti shpreson diken tjetër për pas Allahut, sa Allahun, nuk ke të uhit. Nëse ti i mbështetesh diku tjetër për pas Allahut, sa Allahut, nuk ke të vakull. Nëse ti ke frikë nga dikush tjetër përpos Allahut, sa Allahun, ti nuk ke frikë të vërtetë nga Allahu. Domthonë, nëse i ban ortak në këtë pjesë shembuj të adhurimit, dikon tjetër përpos Allahut, ti nuk ke të uhit me veti. Pra shkak duhet me qenë të kujdesshëm në këtë rast. Edhe të përpiqemi që muslimanëve t'ja mbjellim në zemër të uhidin. Pse? Sepse vetëm të uhidi i pastër i shpëton ata nga azabi përheshëm në ahiret, dhe u garanton fitore dhe ngadhim në dunjë. Andaj prej shkaqeve kryesore që sot muslimanë nuk përparojnë, nuk esin përpara, nuk fitojnë, është mungesa e tauhidit në zemrat e tyre. Dhe kjo është pika kryesore, është defekti kryesor. Pastaj normalisht hin edhe keq kuptimi i tauhidit apo tentimi për ta kuptuar tauhidin si ligjërat që mbahet në një ders apo shkruhet në një libër dhe me kaq përfundon të uhidi duke mos pas efekt dhe duke mos pas ndikim në jetën tonë të përditshme.
Ande kur të sahabët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe brezat e parë të muslimanve ishte ingulitur fort të uhidul uluhije në zemat e tyre dhe kishte ndikim praktik për çdo ditë dhe çdo çast në jetën e tyre, ata kaluan nga një popull i pa civilizuar, nga një popull të ignorancës në një popull bazë e civilizimit dhe përparimit dhe qytetërimit. Andaj ata themeluan një qytetërim të madh botnor të cilin nuk mund të anashkalon kërkush. Ata sot pa marrë parasysh ku kanë arritur dhe sa kanë arritur, nuk mund të anashkalojnë dhe të injorojnë bazamentit e këti zhvillimi dhe përparimi. Ato janë, do më thonë, tek civilizimi dhe përparimi islam që ka qenë kohën kër muslimant kanë patur të uhidin me veti dhe e kanë lejuar që ajtë të ndikon në jetën e tyre, në mendimin e tyre dhe në veprimet e tyre. Andaj kemi nevojë për aksion të uhidit. Jo të uhid pasiv, por të uhid aktiv, i cili ne pason mendjen nga bestytnit, nga botkuptimet, nga dhe paradjukimet pa bazë, nga besimet në fall dhe në magji, që e pasivizojnë njeriu. Po besimi në Allahun Gjellëshanu e ngjall mendjen e ti, e aktivizon shpirtin e ti, e lëviz trupin e ti, edhe ai vepron konform dëshirës absolute të Allahut, por dhe si pas urnave dhe kërkesave të Allahut fetare që janë për lëvizje, për aktivitet, për punë, për provime, për produkte, për do më thonë gjera që shifen dhe i vlerësojnë besimtarët. Andaj për shembull ajeti kur kuri e melu dhe proni se vepët e tyre ka për t'i pa Allahu, pejgamberi dhe besimtarët. Andaj nuk e kalon se vetëm Allahu dhe pejgamberi, por ka thonë se ato vepra ka mbin pa edhe besimtarët. Do më thonë ti du të bësh një vepër e cila ka melon mas te. Pra çka besimtari monoteist i vërtet është ai i cili do të lënë gjurmë pas veti të përhapjes së davetit dhe thirjes në besim të pasur apo në tauhid dhe do të mbetet ai në familjeve të spaku, pastaj normalisht lagjen e tij, në qytetin e tij, e popullin e tij, në shekullin e tij të mesë në gjurmë. Pra çka ulemat e islamit, pas shekujve të artë të islamit, kur kanë filluar, kur kanë thirrë në tauhid dhe janë përpjekur për ta mbjellur tauhidin në zemrat e besimtarëve, kanë lënë gjurmë pas vetë. Andaj na i citojmë imam pas sahabeve dhe tabiinve dhe etbau tabiinve, dhe të shumë që kanë thirë në tauhid dhe në sunet, ata kanë bet shtylla, ata kanë bet emra, ata kanë lënë pas veti vepra që na nuk mund t'ja nashkëllojnë për flasim. Desh ulemat para shekullit të 7 kohën e Ibn Timis, desh ulemat që kanë ardhë pas kohës i Ibn Timis kryesore, kur flasim pa i përmend ata, nuk mundet të kalon deshti dhe ligjerata. Pse? Se ata i kanë imponu vetë vetën në rafqen e shkencës dhe në rafqen e historisë të vepra dhe të mëdha, dhe na nuk mundet t'ja nashkollojmë dhe njërojmë ata. Edhe na, nëse jemi monoteistë të vërtet, njërë që kemi lejuar që besimi në Allahun tjetë i ngulitur dhe i thellosur në zemën dhe shpirtin tonë, na duhet bëjmë veprime për masë ose si pas këti besimi dhe t'lëm gjurmë pas vete që do të tregojnë se në këtë vend ka pas njerëzi që kanë luftu shirkun, ka pas njerëzi që kanë thirë të uhit, ka pas njerëzit që kanë dhënë sqarime, detale të argumentuara me fakte dhe argumente se kjo është tauhid dhe duhet patjetër të jetë e pranishme tek besimtari dhe kjo është shirk dhe duhet të çrënjohet dhe luftohet maksimalisht prej besimtarëve. Pra për këtë lloj të tauhidit flasim dhe këtë formë dëshirojmë që të jetë i pranishëm tauhidit tek besimtar. Kur flasim për tauhidin uluhije, duhet të kemi të qartë se ky lloj tauhidit i ngërthen vetvete edhe dy lloje tjera, atë rububie edhe atë uluhi, edhe atë esma u sifat. Do më thonë, kur e kemi të pastër dhe të qartë tauhidin uluhije, të veçuarit Allahut me adhurim, atëherë e kemi të pastër edhe meselen e parë, të veçuarit Allahut me krijim, furnizim dhe rregullim. Dhe kemi gjithashtu të pastër edhe çështën e të veçuarit Allahut në emrat dhe cilësitë e tij. Na kur folëm për tauhidin rububie, çka tham? Se ai që e zgjedh problemin me tauhidin rububie me automatizëm ka më ardhur konstatim se ashtu si e veçojmë Allahun me krim, duhet ta veçojmë Allahun me adhurim. Mirë, po jo çdo herë ndodh. Na atë konstatim duhet më ardh, por jo çdo herë vin. A kush arrin veçimin Allahut me adhurim, ai vetëm se e ka sos fazën e parë. Edhe normalisht e ka arrit edhe fazën e tretë, sepse nuk mundesh të veçosh një Allah
me adhurim dhe përkushtim nëse ai nuk i posëdon cilësitë dhe emrat e plota. Si ka mundësi të adhurosh një zot i cili ka mangësi në emrat e tij apo ka mangësi në cilësitë e tij? Si ka mundësi të adhurosh një Allah i cili ka mangësira në vetë qenjën e tij dhe në emrat e cilësitë e tij? Pra shkak ai që adhuron Allahun xhallashanu me përkushtim dhe dashuri, atëra ai sigurisht se ka kaluar fazën e besimit se Allah është krijues dhe furnizues dhe fazën se Allahu xhallashanu i posëdon emrat e bukur dhe cilësitë e plota. Nga ky sqarim që e bëm, den shesh se fjala la ilaha illa Allah nuk ka hyni që meriton të adhurohet me të drejtë përpas Allahut, nën kupton të tre llojet e tauhidit: atë rububie, atë uluhie dhe atë në esma wa sifat apo në emrat dhe cilësitë Allahut subhanahu wa taala. Për këtë shkak se kjo është tauhidi, të gjithë pejgamberët Allahu xhallashanu edhe gjithë njerëzit Allahu xhallashanu ka bërë qëllim final arritjen e këtij ibadetit. Andaj në surën Dhariyat, ajeti 56, çka thot Allahu xhallashanu? Thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Njerëzit dhe gjinat si kam kriju për asnjë qëllim tjetër përpas se Allahun të adhurojnë. Apo, sikur se kanë thënë ulemat e tefsirit, Allahun ta veçojnë me adhurim. Allahun ta veçojnë me ibadet. Vetëm Allahu ti bën ibadet dhe askujt tjetër përpas tij subhanahu wa taala. Thot Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala: "Wa hadha at-tauhid, ky tauhid huwa al-fariq bayna al-muwahhidin wal-mushrikin." Është vija ndarëse mes monoteistave dhe politeistave, mes atyreve që vetëm Allahun adhurojnë dhe atyreve që përveç Allahut adhurojnë edhe diken tjetër përpas tij. A është yll, a është han, a është diell, a është njeri, a është gjin, a është kafsh, a është gur, a është dru, nuk është më rëndësi. Kryesore, nëse adhuron diken tjetër përpas Allahut, ti më nuk je muahid, nuk je monoteist, por je mushrik. Do më thonë, je politeist, je njëri që adhuron shumë zotra, je vetëm Allahu një dhul gjelal. Thot, wa alejja ka ul gjeza u e thawab. Në basë të këti të uhidit, vjen shpërblimi dhe dënimi. Fil ula wal akhirat, në dunja dhe në akhirat. Femen lem je ati bihi, kane, minit mushrikin dhe aj që nuk e arin të uhidin, aj është prej mushrik dhe është prej idhujtarë. Do më thonë, besimtari duhet të lufton, ta kupton dhe të realizon të uhidin el uluhije në jetën e vetë. Për ndryshe, nuk pastrohet nga idhujtaria dhe nuk është besimtar i vërtet në Allahun dhul gjelal. Pasi që kjo që nga thelbi i fesë, ajka e dinit, baza kryesore, për të cilin Allahu ka kriju njerëzit, po edhe gjinat, andaj pejgambert e Allahu të gjithë, kanë thirë njerëzit në këtë tauhid. Libat janë shpallë për të bërë sharimin e këtij tauhidit. Thot Allahu në Kur'an: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula." Në çdo umet kemi dërguar pejgamber. E çka kanë thënë këto pejgamber popujve vetvet? "Ani ibudullah washtanibut tagut." Adhuroni Allahun dhe largoni nga tagutët, largoni nga djajt, nga çdo kush që adhurohet përpas Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe ka thonë: "Wama arsalna min rasulin wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Çdo pejgamber që kam dërguar para teje, o Muhammed, i kam shpallë atij që nuk ka zot tjetër përpos meje, domethënë Allahu xhallashanu. Edhe çka? Fa'budun, andaj adhuromni mua, domethënë adhuroni Allahun xhallashanu. Gjithashtu, Allahu xhallashanu tregon për pejgambert e tij, sikur është Nuhi, Hudi, Salihu, Shuaibi, se ata të gjithë u kanë drejtuar popujve të tyre dhe u kanë thonë: "U'budullah ma lakum min ilahin ghayru." O njerëz, adhuroni Allahun. Shikoni, nuk kanë thonë besoni se Allah është krijues. Nuk kanë thonë njihni Allahun, por kanë adhuroni Allahun, bëni vepra. Dhe këto vepra le të jeton vetëm Allahu xhallashanu. Pse?
ما لكم من إله غيره سينكني الزات أبوهيني تدر كمريتون تأذروت برقص الله سبحانه وتعالى فجيثة پنغمر كوري كان ثير بوبو دوات كان ثير نبسم عنداي إذا نيسي مسلمان جات داويتي تون دوت فيلم پر بازس دوت فيلم پر ثميلت دوت فيلم پر پيكا سپار نفه ايوش توحيدي عنداي قبين شمارة مسلمان kur fillojnë të debatojnë për fe e nisin nga bishti. Nëse të flasin për besimin në Allahun një, flasin për disa gjëra sekondare që ato janë pjesë e fesë, mirë po ka kohë për të biseduar për ato tema. Edhe normalisht bisedi harxhimi i energjisë në biseda anësore të largon nga bisedat kryesore. Edhe nëse të fillosh të ndërtosh besimin tek njerëzit shkallë-shkallë dhe afrimin e tij në fe, ti bëshkak debateve në temat ansore bëshkak për të largua njëzit nga besimi bazë në Allahun Dhul Gjelal. Gjithashtu, të regon Allahu Gjellashanu për Ibrahimin a.s. i cili e dini ju shumë mirë se Ibrahimin a.s. ka përdor një taktik shumë interesantë me popullin vetë. Pse? Se në kone ti ishte përhapur adhurimi i yjeve, adhurimi i planeteve, adhurimi i djilit dhe hanës. Andaj u falke Ibrahimi a.s. për ata nuk mirëshën vesh. Andaj fillojnë mirë praktike, tha one po adhuroj djelin, po i besej djelin. Kur përëndoj djelin, tha nuk mund me konzat e që ka fillim dhe mbarim. Tha pa adhuroj hanën, kur edhe hanë humbi, tha s'muj me adhuroj një sen që ka mbarim. Dhe mo i të regoj praktikish se adhurimi i këtyre krijesave që kanë fillim dhe mbarim është i kotë. Nuk vlenë. Se ata nuk mund me qenë zotra, pasi që kanë fillimin dhe mbarimin e vetë. E pasi që e vori këtë debat dhe metën i dhujtartë në kone ti pa tekst dhe argument, tha, inni wa gjehtu vejje lilladhi fatra semavati wal ardhë. Unë e kam drejtu këtë ftyrë teme, ati që ka këthua qetë dhe tokën. Hanifen, jam besim drejtë, vetëm ati i besoj. Wa ma ene minil mushrikin dhe unë nuk jam për i dhujtarve, dhe unë nuk jam si ju. Që adhuroni përpas Allahut edhe yjet, planetet, diellin, hanën e kështu me radhë. Po tha këtë fyrë që më ka dhënë Allahu, ja drejtoj vetëm atij që ka krijuar qiellin edhe tokën. Andaj, kjo është argument. Për argumenteve që i përdor Kurani për të besuar Allahut në bazë të krijesave. Këtë qiell ka shtë lartë dhe këtë tokë ka shtë rond. Nuk mund të ketë krijuar, nuk mund të jetë krijuar pa krijuesin e vet rastësisht. Andaj sikur ka dhënë beduini. Nëse devi e vogël tregon se ka deve të madhe. Nëse shenjat në rrugë tregojnë se dikush ka kalu këtu pari. Atë si ka mundësi që ki qiell ka që madhe. Edhe kjo tokë ka që ronë. Edhe këto ije dhe planetet e shumta, mos tregojnë se ka një kriju që i ka kriju ata, është e pamundshme. Andaj edhe Ibrahim e Zëm tha, une ja dhejdoj këtë styrë teme ati që ka kriju qejtë edhe tokën. Se Nemrudi që ka qenë faraon në kohën e ti, a i s'ka mujtë me kriju. E maksimumi që kur i ka thonë Ibrahim a.s. une adhuroj atë që jep jetën dhe vdekën, çka tha ky? Tha edhe une jap jetën dhe vdekën. Dhe i mori ditë burgost, njërin e vrau, tjetën e liroj. Tha atëre musë, tha une adhuroj atë që e bjerë dilin nga lindja e të iselën nga përëndimi. Atëre mbeti se kjo është një se ka atë fuqi. Andë këtë sistem të lëvizjes e planeteve, në këtë formë të personave që nuk bëjnë ndeshje mes tyre, derisa nuk vjen çasti i kiametit, tregon se këtë sistem ka shtë bëkryer, nuk ka mund ta krijon kurkosh përpas atij që është i përsosur. Thot një inxhinier i mekanikës, i cili është bë musliman, thot unë sa më shumë që u thellojsha në studimin e inxhinierisë së makinerisë. Dhe prodhojshë makina precize, sot për shembull na shohim se çfarë lloj makinash precize prodhojnë njerëzit. Thot aq më shumë më mbushke mendja se nëse na njerëzit me çka cilësi që i kemi, me mangësitë tona krijojmë kaq makina precize, atë këtë qiell dhe këtë tokë s'ka mujtë ta krijon askush përpos atij që është i përkryer dhe i përsosur pa tmeta. Kur na njerëzit bëjmë diçka të përsosur, kushtimisht thon një makinë për merak që i kryin punë si duhet, si ka muzikë e qilë, këtë galaksi, këtë vasion të kryon, dikosht që nuk është i përsosën dhe i përkryer. Andaj, nëse makina vetë së mundet mi kryu,
Si ka mundësi më kryë qilë dhe toka në këtë sistem të përsohësën pa kryuës, është e pa mundur. Edhe në fund, vjen konstatim dhe besim se duhet me besu Allahu dhe Gjelal dhe nuk mundet më të vazhdojnë të jeton në pa besim dhe i dhujtari. Pasi që të uhidi që nga thejlë bi fes, atëre shahadeti është obligimi i parë, apo shtylla kryesore e dinit islam. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, bunjel islamu ala khamsin. Islami ngritet mbi pesh shtylla. E para është shahadetu en la ilaha illa Allah wa anna Muhammeda Rasulullah. Dëshmia, deklarimi, se nuk ka zot tjetër, nuk ka hyjni tjetër që meriton të adhurohet përpas Allahut. Dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Wa iqami salah, falja namazit. Wa itai zeka, dhënja zekatit. Wa saumi Ramadan, agjërimi Ramadan. Wa haxhi lbejti men istata'a ilaihi sabila. Dhe shkua në haç për atë që ka mundësi. Pasi që thamë se adhurim, apo të hujtë uluhije në nënkupton që gjitha adhurime tona, duhet të jetërim Allahu Gjellëshan, ja ti përmendim, disa shembuj të veprave tona që du t'i bëjmë për Allahun subhanu tala. E para, kemi dashurit të sinqert vetëm për Allahun Gjellëshan, dhe mos të marim ortak për pas Allahu që të cilin edhem, ashtu si kusë edhem Allahun subhanu tala. Apo, të japim për parësi dashuris ndaj ti para dashuris të Allahu subhanu tala. E kush bën kështu, ka bo vepër të mushrikëve. Dhe kjo është sfidë, dhe kjo fitne, shumë shpesh neve në përsëritin jetën tonë. Thirë e zoni, hajja ala salah, hajja ala felah, e janë namaz, e janë shpëtim, ta një vend se ti ta duash këtë thirë të Allahut, dhe i përgjigjesh Allahut, i përgjigjesh thirës tjetër, hajde lujm shah, hajde lujm domino, hajde etim qarshi, hajde bëjmë muhabet, e kështu më rrasë. Apo kur vjen pyetje, dëshuria ndaj grus, dhe dëshuria ndaj adhurimin dhe Allahut, shumë herë i japme përbërësi dëshuris ndaj grus, para dëshurin dhe Allahut. Apo, kur vjen pyetje dëshuria ndaj fëmijëve, dhe dëshuria ndaj adhurimin dhe Allahut, shumë herë i japme përbërësi dëshuris e fëmijëve, para dëshuris e veprave për Allahun Gjellëshanu, dhe me këtë vepër na e cenojmë, e dëmtojmë, dhe e paksojmë të uhidin tonë. Allahu Gjellëshanu thot, tregon raste, wa min el nasi, men jettekhidhu min dunillahi endada, ka njerës që përpës Allahu Gjellëshanu adhurojnë statuja dhe idhuj. Po si, me qëfar vepra, ju hibbuna hum ke hubbi Allah, i dojnë ata, si kur se e dojnë Allahu Gjellëshanu. Pra shikoni, adhurimi, dhe tyre që nga dashurija e tyre, si kur se Allahu Gjellëshanu. Andaj dashurin dhe Allahot është maja e piramides e dashuris. Askush nuk ka të drejt të don askend se e don Allahun Gjellëshanu. As babën, as nonën, as gruën, as fmit, as pasurin, as dunja, as gjë. Maja e piramides dashuris është Allahu Dhul Gjellal. Andaj du t'ja mbjellim zemër fmive tanë që ka e don ma shumë ti e dua Allahun Subhanu Teala. Si fjalë e cila ka me lonë mbresa dhe ka me lonë për kujtime tek ai edhe kur tritet. Dhe ka mu mbjell në zemrën e tij dhe mendjen e tij dhe normalisht edhe kur tritet ka me qenë kjo parolë dhe moto në jetën e tij se Allahu është më i dashuri për ne. Pastaj thot walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Ka njerëz që marrin idhuj përpas Allahut dhe i dojnë ato sikur se Allahun, por besimtarët edhe më shumë e dojnë Allahun xhallahu. Andaj dashuria ndaj Allahut që ka çka? Argument i besimit tonë në Allahun subhanahu wa taala. Pra çka? Prej shirkut të madh është që njeriu përpas Allahu xhallahu të marrë ndonjë ortak të Allahut e të dhënë atë sikur të dhënë Allahun subhanahu wa taala. Normal është që njeriu në natyrën e tij është gdhend dhe është regjistru dhe është kodu që dënë vetë vetën, prindrit, fmit, vatanin, pasurin, e kështu mëra. Mire për, dashurie si në qenë dhe Allahu Gjellëshanu nuk është që të eliminon këtë dashuri, për është që para këtëre të dashurin dhe Allahu Gjellëshanu. Këto nuk eliminon edhe këto mbeten, se për ndryshe nuk do të kishtë kuptim krahasimi,
mes dashurisë ndaj farefisit, vetvetes, familjes, prindërve, fëmijëve, dunjas, vatanit dhe Allahut. Se mes me kon dashuria e natyrshme dhe këto gjërave, atë nuk ka shpërblim pse ti i lën këto për Allahun xhallashanu. Ka shpërblim se kjo është e zamëshme, e rond, e ti kur e lën këtë dhe dhe i afrosh Allahut dhe i bën obligimin te Allahut, ti shpërblehesh për këtë. Pastaj, kjo është e para dyta, edhe dashuria e këtyre gjërave duhet jetë e lidhur me dashurinë e Allahut xhallashanu. Andaj, në atë vatan që ka iman, që ka dashurinë e Allahut, duhet vatani për shkak se aty dominon imani. Në atë moment që dominon kufri dhe shirku, çka bëhet? Bëhet obligim për ty ta lësh atë vatan dhe të bësh hijrat në vatan tjetër. Babën, nanën, vllahun, djalin, gruan i don, por nëse ata shkojnë i japin përpasi shirkut dhe kufrit para imanit, atëherë çka duhesh mi urejt ata për shkak kufrit dhe shirkut që e kanë ata në vete. E duhesh mi dasht ata që sikin është babë dhe nanë, vlla dhe vlat, por e kanë të mbjellur të uhidin në zemrën e tyre. Pse? Se afërsia e zemrave është me afërsin e veprave të zemrave. Në dy zemra që është mbjell të uhidi dhe duhet të uhidi, ata janë të afërta me zveti. Në dy zemra që nuk është mbjell të uhidi, apo njën është mbjell të uhidi, në tjetër nuk është mbjell të uhidi, ata normalisht me automatizëm ka largim mes tyre. Dhe dikush e keq kupton këtë çështje dhe fillon i akuzon muslimanët se ata përçajnë mes njerëzve. Kjo nuk është e saktë. A e keni vërejt të nderuar vëllezër? Sot dy vëllezër, prej një babe dhe prej një nane, të dytë musliman apo jo musliman, mire po, njëni është me Interin, te tjetëri është me Juventusin. A duhen me zveti ata? Nuk duhen me zveti, pse? Se dy ekipet janë rival njëra me tjetërën, dhe vazhdimi shtyje njëra me tjetërën, ata nuk duhen me zveti, përshka dy ekipet të futbolit. E pastaj vjen dikush edhe thotë, jo musliman, kur folni për teuhidin, i ndani njerëzit mes atyve që janë besimtar të vërtet me teuhid dhe atyve që janë besimtar të luhatshëm dhe pa teuhid. Kjo është normal. Kjo është veprim normal. Nëse dikush për futboll ndahet me vllahun e vet, e rrihet, e shahet, atëherë për iman, atëherë për teuhid, atëherë për dashurinë e Allahut, është shumë normal me qenë kjo gjë e këtill. Andaj kur flasim këto janë rezultate normale të veprave të zemrës. Njerëzit sipas bot kuptimeve dhe mendimeve afrohen. Sipas bot kuptimeve dhe mendimeve largohen. A keni pa luftën e dytë botnore? Dytë kanë qenë shqiptar. Dytë kanë qenë vlla nga gjaku, nga kombi, ndoshta edhe nga nana dhe baba. Mirë po, njëri është bërë partizan, tjetri është bërë ballist. Edhe ata mes veti kanë luftu. Pse? Se njëri ka pas ideal me themelu shtetë shqiptarve, tjetri ka pas ideal me themelu shtetë slavëve. Edhe dytë kanë qenë një popull, mirë po, botë kuptimi dhe ideali i kanë da. E tash pse këto nuk analizohen bile-bile, kur bëjnë vlerësime historike, i lavdojnë disa e i qërtojnë dysa. E kur vjen puna të besimi, që është kapitali më i madh që e ka njeriu në zemrën dhe shpirtin e vet, që është qëllimi i ekzistimit të tij, që është qëllimi final pse ai jeton dhe vepron, kur të bëjnë si dallime, thënë ka dalë kjo nuk bën. Kjo nuk bën e bën pse? Për shkak se dikush mundohet me promovu një fe të re, fe e humanizmit, ose feja globale e njerëzimit. Andaj ata i sulmojnë fetë, se kryojnë ndasi në mesin e njerëzve. Qërët e krishterizmi, apo ebreizmi, apo islami, apo fe tjera. Mirë po, ata duke i luftu këto fe që egzistojnë, dhe që kanë disa betyme burime qelore, dhe janë deviju me kalimin e kohës, dhe islami, cila ka burim qelor, dhe s'ka deviju, se të është garantu për Allahu Gjellashanu, ata me këtë luft që e bëjnë dhe këtyre feve, mundohen të instalojnë një fe të rejtë vetën. Edhe ajo është fe, por është e njerëzve që ata kanë prodhu duke luftu fenë Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe ata kanë kryu ndasi, se dikush i beson atyve, dikush nuk u beson atyve. Ata që i besojnë i përkrajnë, të që nuk i besojnë etiketohen si, qka, luftar të kësaj feje.
kundërshta të kësaj feje. Njerëzit pra bambetur e kështu me radhë. Domthonë ndasia ekziston, pa marr parasysh se çfarë feje ti ke pru ka me këtu. Por kur bëhet ndasia në bazë të hakut, edhe të vërtetës, edhe asaj që ka fakte të pamohueshme në historinë e njerëzimit, në gjithësi, në fakte të shpalluara kuranore, atëra kjo ndasi që nga me vend, e tjerat janë pa vend dhe pa bazë. Andaj Allahu Gjellëshanu e përmend dhe e bën një test për besimtarët. Në surën e Teube, thot Allahu Gjellëshanu, kul, in kana abaukum, wa ebnaukum, wa ikhwanukum, wa ezwajukum, wa ashiretukum, wa envalun iktaraftumuha, wa tijaratun të akhshaune kesadeha, wa mesakine të rdhaunaha, أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين فواي بسمتار ذنبار نسى بابالارت أيواي ن فميت أيواي دو ولدت أيواي ترى قرات أيواي كاتر فميل أيواي فالفيس أيواي بنس باسوريا جيغني فيتو جاشت Trektia që frigoni se kam i humb 7. Vendbanimet që pëlqenit jetoni të 8 janë më dashura te ju. Se Allahu pejgamberi i tij dhe lufta në rrugën e Allahu xhallashanu fatarabbasu. Pritni atëra. Çka? Pritni dënimin e Allahut. Hatta yati Allahu bi amri. Derisa të vendos Allahu me i dënu juve dhe me ashtu gazepin. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasikin. E Allahu nuk udhëzon popullin fasik të dalur nga rruga Allah. Andë ai që e përparësi babës, djalit, vllaut, fisit, parës, tregtis, vendbanimit, para Allahu dhe pejgamberit, ai është fasik. Ai është fasik. Andaj letë nalet besimtarët dhe të merin mend. Kjo dynja kalimtare, kujt i ka metë në dorë që të metë e ty? Pse mashtrohesh masaj dynjoje? Ai vlla, ai djal, ai babë, që ti sot mundohesh për te mi shkel urnat e Allahut, mi ka përzi kufit e Allahut, nese ka më bo dëshmani joti. El akhillahu, ba'dhum li ba'dhin adu, jo ma idhin ba'dhum li ba'dhin adu, illa el mëttëkim. Mis jaronat, atë dit, dit në kametit, kanë më bo armisht e njëri tjetit, për pas ati me qenë takva. A nëse ne bashkomi në iman, bashkomi në adhërim të Allahut, në veprat mira, ashtu si imi trotës në dunjo, bashkë në dunjo, kina me qenë bashkë edhe në ahirat. Mire po, ata që misohen për interes të dunjos, për kauzat të ndryshme të kësaj dunjoja, ata si janë bashkë në dunjo, kanë mu përqa në ahirat dhe kanë mu bo armiqë njëri tjetërit. Thotë Allah në Kur'an, fejda gjaët i saha, dhe kur vjen kiameti, jo u me jefirru lmerru minahi, a dit ka me ik njëri nga vlavi, vetë. Vë ummi, vë abi nga nana dhe babaj vetë. Vë sahibeti, vë beni nga gruja dhe evladi vetë. Pse? Likulli mrejnë jo me idhin shenu një gni, se të sesi një ka të lashet dhe halët e veta, që i mjaftojnë, s'ka nevoj me pas halët dhe të lashet e tjerve për pas vetë vetës. Andaj, dashurian dhe Allahut është e dobishme për ty, në dynja dhe në hjetë, për është e dobishme dhe për tjertë, nëse ti ke bon asjat o njerës, du në Allahut ma shumë se dynjan. O njerës, du në Allahun ma shumë se pasurin e dynjës. O njerës, du në Allahun ma shumë se njerëzit që nuk e dhe në Allahun. Andaj për nga mejle sallallahu aleyhi sallam nga kam sua. Me bo dua, Allahu me inni esalu ke hubbëk. O zët, të lutë në të majafsh dashurin të ndë. Wa hubbe me një hibbëk. Dhe dashurin atyve që të dhejnë ty. Wa hubbe amelin ju karribu në ala hubbëk. Dhe të duham atë pun që në afronte dashunia jote. Pse? Se kjo është ajka e ajkës. Është baza e bazës. Nëse një njeri, kur dashurohet me një femën, elon mend, trenohet, është i gatshëm me vënë këtë pasunin dhe çka ka para të femën, nga e tjera nuk përfiton asgjë për posë se kënaqësis dhe disa sekundave dhe minutave. Aq, për që të femën trenohet, mend i dalin, është i gatshëm me vënë çka ka dhe çka s'ka. Si ka mundësi që mës me dasht Allahun dhul gjegjar, i cili në ka dhonë gjdo të mirë, i cili pa të mirë dhe ti nuk mund të jetojmë, pa rahmet dhe ti nuk mund të jetojmë, andaj në ka dhonë kuptim jetës, në ka dhonë kuptim
ushimit që e ham, i ka dhënë kuptim veprave që i bëjmë, i ka dhënë kuptim shoqërisë tonë, i ka dhënë kuptim çdo sendi në jetën tonë. Mos më qenë Allahu dhe rahmeti i tij, s'kan kuptim këto gjëra. Pra mendo, ushimin që ti e han, mos më i dhon Allahu shije gjuhës tonë, çfarë vlerë kanë. Ndem me familjen e vllazërit që e bën. Mos më i dhon Allahu ndikim emocioneve tuaja, çfarë kuptimi kanë, çfarë vlerë kanë. Andë këto elementën e ka dhënë Allahu dhul gjelalu, dhe me këto ka kuptim jeta, e si ka mundësi që pastaj krijesat që ka kriju Allahu dhe nuk kanë vlerë të japim për parësi ma shumë se Allahu dhul gjelalu, e t'i dojmë ato ma shumë se Allahu subhanu tala. Me të vërtet, kjo është një mendje mavësie e madhe që gjindet të kënjëzit, dhe për këtë shkak pastaj Allahu jep konkluzën dhe përfundimin inna Allah la hedil qawmen fasikin, sa Allahu nuk uzon një popull që është fasik. Dy, të veqem Allahun me dua, me të vakull mbështetje dhe rëgja shpres, në gjera që vetëm aj ka mundësi t'i bën. Po, jetu bënu të keri të makinat e vetura dhe duhet një qert i thua shokin ma nga qesin, kër nuk është problem, pse dhe aj mund për të angat një qert për të nërgullu keri. Një tull më të angat libe për njerëzë, por hidajet me lip e Allahu dush me lip. Risk me lip i Allahu dush me lip. Shërim me lip i Allahu dush me lip. Evlat me lip i Allahu dush me lip. Zemër që cilëm të rinë me lip i Allahu dush me lip e kështu më rafë. Andaj gjërat që s'mundet me dhënë askush përvas Allahut, vetëm për Allahu dush me kërku. Vetëm tek aj dush me mështet, dush me mështet. Edhe vetëm ate dush me shpesu subhanu wa ta'ala. Thotë Allahu në Kur'an, وَلَا تَدْعُ مِنْ دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ. Mosu lut dikujtër përpas Allahut që as dobi e as dam nuk mundet me të bëj. Fa in fa'alta anasa ti e bën këtë vepër, shkon edhe lutesh te tyrbja. Shkon edhe lutesh te vori. Shkon edhe lutesh te guri. Atëra fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin di se e bë zullumçar. Pse? Sepse zullumi është mos ta vendosh në gjë në vendin e vet. Nëse guri i bën dua, e ke ngrit gurin në pozitën Allahu dhul gjelal, i ke bo zullum. Nuk i ke mënu në venin e vetë. Nëse ke mënu se edhe guri bandobi dhe dam si Allahu, e ke zbit Allahu në nivelin e gurit, edhe kjo ke është zullum. Andaj, inë në shirkë, le dhulmën adhim, e shirkë është zullum i majmat. Pra, inë faal të fejnë në ke minë e dhalimin. Gjitha shëtë Allahu, wa ala Allahi fa të wakkelu, Allahu të mbështet një inkuntu mu'minin nëse një besimtar. Pra besimi vërtet, kërkon që vetëm Allahu gjellëshan të mbështetemi. Dhe thot, inë në lëdhina ha amenu, wa lëdhina hajëru, wa gjahedu fi sebillah, ulaike jërgjuna rahmet Allah, Allahu gafur rahim. Ata që kanë besuar, dhe kanë bërë hijjet dhe kanë luftuar nuk të Allahut, ata e shpresojnë rahmetin Allahut. Allah është falës dhe është i mëshirshëm. Andaj edhe shpresa, duhet të jetë vetëm për Allahu dhul gjelal. Mas të lutim dhe shpesim askend, për pas Allahu subhanu tala. Tre, prej formave të adhurimit, vetëm Allahu duhet të veqem me frik. Pra vetëm ati du t'i frigojme në gjerat, që s'ka mundësime në bodam, për pas të për Allahu gjelashanu. Po, njeri tutët edhe pej arushes, pe ujkut, pe luanit, pe tigut, kjo është normal, pe kafshët e egra. Por në gjera, për shemull, që edukojnë gabimisht mi të tonë, që si fëmi, kur ka mos kalo pranë voreve se, ku me di që ka ndodhë. Edhe se diku shkallon pranë voreve dhe tutet prej voreve, kjo është tut pa vend. Pse të ndëvdekur nuk lëvizin, nuk, pse, mirë po me filmat e ndryshme, që shina për televizore, njerëzit frigohen dhe me kalun për vore. E kjo është tut pa vend. Edhe është gabim, mi mësu njerëzit që mu tut. Pse nuk du është mu tut, në të forma për pas për Allahu dhul gjelal. Dhe dush me di se nuk mund me të bëtë dam absolut askush përvas Allahut. Njerëzit janë mjete. Nëse Allah ka saktue me të burgos dhe të burgosin. Nëse Allah ka saktue me të rejnë dhe të rejnë. Nëse Allah ka saktue me të vratë dhe të vrasin, ama kjo nuk mund me ndodhë pas saktimin Allahut. Andaj friga për njerëzve nuk duhet mu bëhë sebeb që t'alo është fejnë Allahut. Që t'alo është t'a thësh hakun pa marë parasisat kushtan, pëse? Sepse fundi saktimet e njerëzve janë dorë të Allahut. Vendimet e njerëzve janë dorë të Allahut. Ato mund me ndryshue nëse Allahu xhallahu nuk ka caktuar ashtu. Edhe ka ndodhur në historinë e njerëzimit. Sa njerëz janë dënuar me vdekje
e kanë dalë plirë pas një kohë të shkurt. Sa sa njerëz janë vënë litar të vit të vjerën e janë dhiru të lirë. Sa sa njerëz janë vënë shpata në kokë për të vaprej kokën e janë dhiru dhe kanë shpëtu. Pse? Ska qenë caktim me Allahut për me vdekë si pas asaj që ata njerëzit e kanë caktu. Andaj, mos një frigo kërjesave, po frigo Allahut dhul gjelal. Shumë njerëzi u vjen mare pa njerëzve që shkanë me dalë, e su vjen mare para Allahut si dalin. Shumë njerëzi u frigohen njerëzve se ata që kanë me vepru e që farmaza kanë me ndërman, nuk i frigohen Allahut gjelë dhe shana. Andaj, ekzistimi i këti adhurimit në zemër në besimtarit e bën besimtarin trim, e bën besimtarin guxim shumë, e bën besimtarin të gatshëm të ecë heroikisht në rrugën Allahut dhe mos lekundet as pak pa marë parasysh kërcnimeve të kërcnuesve dhe qortimeve të qortuesve. A kjo e bën besimtarin trim, kjo e bën besimtarin guxim shumë. Kjo e bën njeriu të gatshëm të flijon për shkak të akides dhe besimit të vet, sepse e din se asgjë nuk mund ta godet përpos asaj që Allahu xhallahu ka caktuar. Ane thot Allah në Kur'an, fa iyaya farhabun, mua vetëm më frikësohuni. Dhe thot wa in yamsas kallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Nëse Allahu ta shoni të keqe, s'ka kush ta largon përpos Allahu xhallahu. Wa in yuridka bi khairin fela radhe li fadli. Nëse Allah u dërë me të që një të mirë, s'ka kush e lagon këtë mirën për teja. Jusuf i bubihi me njësha, min i badi, ja qënë Allah u këtë gjera, kujdojnë për robërët vetë. Wahu al-Ghafur Rahim, Allah u është falsi dhe i mëshirëshme. Do më thonë, që jetë dhe të mjetë, Allah u i qënë. Nëse Allah u dërë me të rujtë, s'ka kush dëmëton. Nëse Allah u dërë me të që një të mirë, s'ka kush të lagon. Pra shkak mësik i kale, mësë mërzit, ec stoikisht i palëvizur, me qëndrejës të madhe në këtë rrugë, se fundit, këtë të gjëra, vinë për Allahu subhanahu wa ta'ala. Katër, duhet të avëgjëm Allahu gjellëshanë të gjitha adhurimet fizike e trupore, si namazi, rukuja, sejgjda, agjerimi, tavafi, kurbani, e kështu më radhë. Dhe ato të fjarëve, si kështu është zotimi, istikfari, e kështu më radhë. Dhe këtë adhurime, duhet të avëgjëm vetëm Allahu gjellëshanë. Andaj tavaf, bëhet vetëm rreth Kabës. Nuk bëhet tavaf rreth borëve. Dhe ai që bën tavaf rreth borëve, çka ka bën shirk, pse? Se tavafi bëhet vetëm rreth Kabës. Agjërimi bëhet vetëm për Allahun, nuk bëhet për diçka tjetër. Rukuja bëhet vetëm për Allahun, nuk bëhet para krijesave. Sejdja bëhet vetëm Allahut, nuk i bëhet krijesave. Nedhri, zotimi bëhet vetëm Allahut, nuk i bëhet krijesave. Istikfari kërkon falë vetëm për Allahu dhul gjelal, jo për krijesave. Andaj sot njerëzit, kur gabojnë në dynjo, në punët e dynjos, në problemet e ndryshme, shkojnë të direktori, shkojnë të kryetari partijës, shkojnë të i për ullën, kërkon falë, thuti që e ka bo gjunahin në mafë para Allahu gjelashan. Në kohën që kërkon që ashtu falë para Allahu, sigur i stishin falë gjunahin për Allahu gjelashan. Ama madhrojnë njerëzit dhe krijesat, e nuk e madhrojnë që aqë Allahu dhul gjelal. I për ullën krijesave, se nuk i për ullën Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra defekte në zemrën e tyre. Defekte në perceptimin e adhurimit të Allahut dhul gjelal. Pra shkak Allahu subhanahu wa ta'ala i mëson besimtar që këta adhurime vetëm Allahut që bëjnë. Adhurimet e trupit edhe të gjuhës dhe këto lutje dhe për ullje që bëjnë vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Për ndryshe, kush ajep këta adhurime dikujt tjetër përveç Allahut ka bërë shirk. Allahu shirku nuk e fal, inna Allaha la yaghfira an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allahu nuk e fal shirkun dhe i fal gjunat tjera për pas saj, wa men yushrik billah faqad iftara ithman azima. Ai që bën shirk Allahut, ai ka bë iftira, domethënë i ka shpif Allahut gjuna shumë të madh. Pra këto janë disa prej veprimeve të ibadetit dhe të tauhidit uluhie. Inshallah ta do të vazhdojmë në mes në arsham, gjithashtu me disa elemente tjera që kanë mbetur pa u përmendur, duke lutur Allahun subhanahu wa taala që ta mbjellë në zemrën tonë tauhidin e vërtet. Esim Allahun xhallashan na bën besimtar të sinqertë të vërtetë ndaj Allahu xhallashanu, besimtar që lejojnë që ky besim të ndikon në jetën e tyre. Dhe çojmë fryte konkrete në jetën tonë të përditshme në bazë apo nga ndikimi i këtij besimit. Esim Allahun xhallashan të udhëzon popullin ton kudo që janë ata. Esim Allahun xhallashan të jap besimtarëve muslimanëve të mirë në dynjë dhe në ahiret. Wallahu taala alam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa akhu dawana anil hamdulillahi liyabqa as-salam diyaan wa nuran fi dunya al-zalam islamuna jaa liyabqa
والسلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. فالعدل هنا نام بين الأنام لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.